Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë trunditur mëngjesin e sotëm nga një video e postuar nga grupi ekstremist i ISIS, në të cilin shfaqen duke ekzekutuar gazetarin amerikan James Foley, i cili rezulton i zhdukur që prej vitit të 2012. Militantët e ekstremist pranuan hapur se vrasja e gazetarit është bërë në shenjë hakmarrje për sulmet erore amerikane. Menjëherë ka patur një reagim nga shtëpia e Bardhë, e cila deklaroi se nëse video ishte e vërtet, Shoban do tjetë shumë e tronditur nga vrasja një gazetari të pafashëm. Video titulohet një mesaj për Amerikën, në të cilën shfaqet një person që duke të jetë James Foley, i gjunjëzuar në një shkritë të tjirë për balë një personi të armatosur të veshur me të zeza. Ekstremisti cili flet me një thekse britanik dhe identifikon vetin si një antar të ISIS, thekson se vdekja e gazetarit është si rezultati bombardimeve amerikane në Irak. Por përveç kësaj, në fund të videos tregohet edhe një tjetër gazetar amerikan, Steven Sotloff, i cili është rrëmbyer në Siri një vit më parë, duke e paralajmëruar se fati i tij varet nga lëvizja e ardhshme e presidentit amerikan Barack Obama. Ndërkaq ky i fundit ka vendosur të mos flasë për mediat deri në vërtetimin e videos. Por kërcenimi hakmarrjes kundër amerikanëve ka të ngjarë të komplikojë më tepër përfshirjen amerikane në Irak. Ndërkaq nëna e Foley në një postim të saj në Facebook u ka bërë thirrje militantëve ekstremist të lirojnë pengjet e tjera. Ashtu si Jim, ata janë të pafajshëm, ata nuk kanë asnjë kontroll mbi politikat e qeverisë amerikane në Irak, Siri apo kudo në botë, ka shkruar ajo. Një reagim i shpejt ka ardhur dhe nga ministri jashtëm i Britanisë Madhe Philip Hammond, i cili është ndalur në theksin britanik të ekstremistit të ISIS, duke e cilësuar këtë një shembull të tmerrshëm të brutalitetit të kësaj organizate. Ai shtoi se qeveria ishte në dieni të një numri të madh të shtetasve britanik të përfshirë në organizata terroriste.